Ish konkurentja e përputhen, Antonela, ishte këtë dje leftua në një emision. Ajo pranoj se me Vlanin e ka pëlqyer me të vërtet, mirë po nuk e ka dashuruar. Të kisharë në dashuri do e rëmbeja, u shpre Antonela. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. E vendosur në zgjedhje mes Adheut dhe me Vlanit, ish konkurentja deklaroi se pëlqimin më të fort e ka pasur për me Vlanin, si fizikisht ashtu edhe emocionalisht. Ndërsa për Adheun, ajo tha, nuk ishte aq mirë fizikisht, mua më pëlqejnë me shkujt me barkë.